Familia Kalaj lajmëron se ndroi jetë në moshën 81 vjeçare Paco Luku Kalaj. Djemtë e tij, Tomi e Luka me familje, gruaja Maria, vllaznit Gjeto Luku e Niko Luku me familje, motra Pashka, vajzat Katrina, Terezia, Maria e Drita me familjet e tyre qesin hatrin ditën e premte në datën 15 janar 2021 në Funeral Home Vuce Calcaterra në 25 mile dhe Van Dyke në Shelby Township nga ora 2 deri në orën 8 të mbrëmjes. Mesha e dritës për të ndjerin do tjetë ditën e shtunë me 16 janar 2011 në orën 10 para dite në kishën e Shëmpalit në Rochester Hill. Ndërsa varrimi do të bëhet pas meshës në varezat Resurrection Cemetery në 17 mile dhe Garfield në Clinton River Road. Shpirti i tij pushoft në paqen.